Astrologja më e njohur në botë, Suzanne Miller, ka parashikuar zgjedhjet e 25 prillit në Shqipëri. Në një intervistë, Miller tregoi fituesin e mundshëm të zgjedhjeve parlamentare, duke u bazuar në shenjën e horoskopit. Kryeministri Edi Rama është në shenjën e Gafores, lideri I opozitës Basha është në shenjën e Binjakëve, dhe kryetarja e LSI-s Monika Kryemadhi është në shenjën e Dashit. Sipas Miller, Basha është më I favorizuar nga yjet për të qenë fitues, pasi shenja e Binjakëve renditet nga shenjat më me fat për këtë vit. Megjithatë, astrologja nuk hoqi as mundësinë e rizgjedhjes së Edi Ramës si kryeministër, pasi për të dyja shenjat, si për Binjakët ashtu edhe për Gaforen, ky do të ishte një vit shumë I mirë, por më të favorizuar mbeten Binjakët. Miller tha se shenja e Gafores, pra kryeministri Edi Rama, ka pasur një trevjeçar të vështirë dhe se fundi I prillit nuk do t'i rregullonte. Gaforia ka kaluar vështirësi të mëdha në tre vitet e fundit, por armiqtë e tij janë dorëzuar, është në pozitë shumë të mirë, por ja ku qëndron problemi. Fundi I prillit ka një hënë të plotë shumë të zemëruar, prandaj do të ketë kontradikta, u shpreh astrologja Miller. Për shenjën e Binjakëve, pra për Bashën, Miller tha se fitoria nuk do të jetë e lehtë, pasi do të hasë disa probleme. Do të ketë probleme me mbledhjen e fondeve dhe me klasën punëtore, nuk do të marrë mbështetjen e klasës punëtore, sindikatave të ndryshme, specifikoi astrologja. Ndërsa për Kryemadhin ajo tha se gjëra do të jenë mirë, por hëna e plotë e fundit të prillit do të vendos disa pengesa për shenjën e saj. Dashin do të ndihmojnë grupime të caktuara, punëtorët grupe të ndryshme të shoqërisë. Dashi do të ketë mbështetjen më të madhe, por hëna e plot është kontradiktore, nuk dihet se si do të shkojë. Ata që nuk fitojnë, siç ndodhi me ne në Amerikë, do të zemërohen dhe kjo është interesante, përfundoi Miller.